Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Shqip në DritareTv. Sot do të flasim përsëri për Ballkanin e Hapur. Do të flasim, kemi folur gjatë gjithë javës për Ballkanin e Hapur, është një temë e rëndësishme, është një temë e cila kërkon vëmendjen tonë. Kemi folur nga pikpamja e shqiptarëve jashtë, si e shpjegojnë ata, tani do të flasim edhe nga pikpamja e serbëve. Është i ftuar Dušan Janić, zoti Janić, është për herë të dytë i ftuar në Shqip në pak, ka qenë kohë më parë në Top Channel, tani jemi në Dritare së bashku. Zoti Janić, mirë se erdhët në Shqip. Right. Thank you, first of all, for inviting me and giving me opportunity to be again with you. Surely that the Open Balkan topic is important. Faleminderit Rudina që më dhe mundësinë të jem sërish me ju në këtë intervistë. Jemi këtu për të folur për të quajturin Ballkani i Hapur, që sigurisht është një çështje e rëndësishme, por që është thjesht fillimi i procesit, pavarësisht se ka lider politik që thonë ka mbaruar, por jo, është thjesht fillimi. In some kind of provocation, basically Open Balkan meaning Western. Dhe unë jam këtu për të folur për disa propozime, provokime madje do thosha. Dhe pikë së pari do thosha nuk e di pse përdorin vazhdimisht termin Open Balkan, pra Ballkani i Hapur, ndërkohë që në fakt flasim thjesht për Ballkanin perëndimor, nuk flasim për Greqinë dhe nuk e di pse lider si Rama-Vuçiç përdorin vazhdimisht Ballkani i Hapur dhe jo Ballkani perëndimor. Po. Për këto të gjitha do të flasim, por së pari për termin. Pra, termi Ballkani i Hapur është gabim. It's, for the really beginning, I was one of the people who really personally supported the idea of the cooperation between the neighbors on the Western Balkans. Atëherë, po, e drejt, do të flasim për këtë, si thash, pra është thjesht fillimi i këtij procesi. Unë që në fillim kam qenë personalisht pro bashkëpunimit mes vendeve fqinje të Ballkanit perëndimor. Pikërisht për këtë arsye insistoj që të përdoret termi i hapur. Deri tani kemi vetëm 3 lidera në këtë proces që kanë arritur një farë progresi, që janë Maqedonia e Veriut, Shqipëria dhe Serbia. Fillimisht përdorën termin mini Schengen, pastaj nuk e di pse kaluam në Ballkani i Hapur, por na duan gjithsesi dhe 3 lider të tjerë që janë Malizi, Kosova dhe Bosnia. Na duan që të 6 lidera që të flasin për një proces dhe në fund fare pastaj mund të ulemi dhe të diskutojmë cili është termi i duhur. Ngelemi pak tek Kosova. Kosova është jashtë. Mendoni se kjo do të zgjasi gjatë, do të zgjasi pafund, apo ju shikoni dritë në fund të tunelit? Kosova mund të hyjë tek Ballkani i Hapur. Sure. First of all, I have to inform you about the fact. The fact is that 10 years ago started the initiative to connect the business people from Kosovo and Serbia. Së pari do doja të informoja për një fakt. Fakti është që para 10 vjetësh ka filluar një iniciativë për një lloj bashkëpunimi në nivel tregtar, komercial, midis Kosovës dhe Serbisë. Madje ishte organizata ime në atë kohë që e ka promovuar këtë iniciativë. Ishte një bashkëpunim me dhomat e tregtisë së Kosovës dhe Serbisë. Pra le të themi që ai ishte themeli, le të themi, i koordinimit mes dy vendeve në bashkëpunimin tregtar. Madje në këtë vit që po flasim, sekretari i përgjithshëm i kësaj organizate ka qenë nga Kosova. Para 3 vjetësh në fakt ndaloi dialogu serioz nga liderët politik. Ishte Haradinaj fillimisht që vendosi ca taksa ndaj tregtarëve serb dhe Bosnjës në atë kohë. Ishte pastaj Beogradi filloi të ushtronte atë presionin e vet për ndarje të mëtejshme dhe këtu jemi. Okay. We have the fact. Few weeks ago, when was the meeting on Open Balkan ministers in Niš, for preparing the meeting in Tirana, I come there and I had the opportunity to ask together the lady minister of finance. Rudina, po vazhdoj me faktet. Disa javë më parë në Serbi filluan përgatitjet për takimin që u bë tani së fundmi në Tiranë. Dhe unë në fakt aty kam folur me shefin, me drejtuesin e dhomës tregtare të Serbisë dhe me ministrin e financave të Shqipërisë. Dhe i pyeta cila është pika e përbashkët kufitare mes Serbisë dhe Shqipërisë. Please tell me where is that on the map? On the map, that first cross border is nearby Lake Morina. Sepse unë kam 2 ditë thot që po përpiqem ta gjej dhe e vetmja pikë që gjej është ajo afër Morinës, që është në fakt në Kosovë.
Përveç kësaj, fakti tjetër është Kosova dhe Serbia kanë nënshkruar dialogun e Brukselit, i cili parashikon që Kosova do të merrte pjesë lirisht në çfarëdo lloj bashkëpunimi tregtar rajonal, në çfarëdo lloj iniciative. Në emërtimin Kosova me yll. Dhe çfarë ndodhan? Këto ishin faktet. Çfarë ndodhan? Tani fakti është që nuk po merren me këtë punë, por po merren me emërtimin, me çështje politike që nuk është fare pjesë e marrëveshjes Brukselit, dialogut të Brukselit. Just finishing that topic, you asked me for the perspective. Both sides have to really decide to go in dialogue. In this moment, we know political will in Pristina, on Kurti side, in Belgrade, in Vučić side, for real dialogue. They are not interested for Brussels dialogue. That's the first. Rudina më pyete fillimisht për perspektivën time, për çështjen e Ballkanit të hapur. E rëndësishme është që të dyja palët, Kosova dhe Serbia, duhet të kenë vullnetin politik, pra nga ana e qeverisë Kurti dhe qeverisë Vučić për një dialog, dhe për një dialog real, jo më tashmë për dialogun e Brukselit. E dyta, vazhdimisht përdoret si justifikim, po themi pandemia. Në fakt, pandemia nuk mund të jetë një justifikim për të penguar bashkëpunimin serioz mes të dyja vendeve, Kosovës dhe Serbisë. Kosova nuk është thjesht një vend tranzit. Kosova është një vend që prodhon, Kosova është një vend aktiv ekonomikisht, me të rinj që duan të ushtrojnë 4 liritë e tyre themelore të parashikuara nga Bashkimi Evropian. Minister Janić, pyetja në fakt ka të bëjë me liderat. Ndonjëherë ngelet, sepse ju sapo thatë që filloi Haradinaj në fillim dhe tani është Kurti me ndryshimet në detajet e dialogut. A mendoni ju që përsa kohë zoti Kurti të jetë kryeministër i Kosovës do të jetë vështirë të ketë një dialog me Serbinë, për të mos thënë pastaj që do të jetë e pamundur që Kosova të jetë pjesë e Ballkanit të hapur. Pra, qenia kryeministre e zotit Kurti do ta penalizoj këtë lloj komunikimi. Everything is possible is impossible. The Kurti position is specific. I have the full understanding what he's talking about. But I'm not accepting some of his principles. Gjithçka është e mundur dhe është e pamundur në njëjtën kohë. Varet. Pozicioni i Kurtit është specifik. Unë e kuptoj plotësisht pozicionin e tij, por ka ca gjëra me cilat nuk jam dakord. Siç është një parim që ai e ka ndryshe nga të tjerët. Ai këmbgul në parimin e reciprocitetit, dhe pret që reciprociteti të shkojë krah më krah, le të themi dorë me dorë me normalizimin. Por normalizimi, edhe nga vetë përkufizimi i fjalës, nuk mund të jetë domosdoshmërisht reciprocitet. Normalizim do të thotë që të rivendoset besimi, të filloj bashkëpunimi dhe kjo mund të çojë pastaj drejt një lloj mirëkuptimi apo kompromisi për zgjidhje. Kurti ka të drejtë kur flet për njohjen e Kosovës, për sovranitetin e Kosovës, por nuk është Serbia adresa e duhur. Njohja e Kosovës nuk është problem që vjen nga Serbia, por vetëm nga Serbia. Kosova ka probleme me vende si Rusia, Kina dhe shumë të tjera. Kështu që Kurti mendoi se duhet ta lërë më njan njohjen e Kosovës dhe ta shohë të ndarë nga bashkëpunimi ekonomik. Ju jeni shprehur, zoti Janić, që politika e reciprocitetit nuk është moderne, ka futur Europën dhe botën në luftra. E besoni këtë? Ende? Yeah, that's history of Europe from the beginning of 20th centuries. They had reciprocity as the main criteria for everything, including for inter-ethnic relations. Using the measures of reciprocity, I will give you some examples. Në fakt po, akoma mendoj se reciprociteti nuk është politik moderne. E ka treguar historia që në shekullin e 20, reciprociteti në fakt ka qenë kriteri kryesor, le të themi, madje deri edhe në rregullimin e marrëdhënieve interetnike. Po jap shembuj, Hitleri pushtoi Republikën Çeke, e pushtoi në emër të mbrojtjes së shumicës gjermane në Marovic. Serbia ka bërë të njëjtën gjë, perandoria, le të themi, e gjithë Ballkanit. Serbia u gjen gjithandej për të njëjtën arsye. Dhe në fund fiton ai që është më i forti. Pra ushtrohet vullneti i më të fortit. Europa ka paguar tashmë një çmim të lartë për reciprocitetin.
of that policy. Ndërkohë, nuk duket sikur për këtë çfarë bën Kurti, duket sikur Vučić e shijon. Duket sikur kjo i shërben atij politikisht. Si mendoni ju? Just if you are looking at the details, you will see the huge discrepancies, difference between the Kurti and Vučić. But if we are analyzing, in this case, Vučić policy... Në fakt, po të shikosh veç e veç, ashtu mund të duket. Mund të duket sikur ka dallime shumë të mëdha midis Kurtit dhe Vučić. Po të analizosh për shembull politikën e Vučićit, do shikosh jo gjithçka është okay. Për shembull, kjo ideja e Vučić që problemi i Kosovës zgjidhet me një rikonfigurim të kufive, është pak a shumë e ngjashme me teorinë me politikën e reciprocitetit. Asnjëra prej të cilave nuk është politika e normalizimit. Pra, janë shumë të ngjashëm në fakt që të dy, që është paradoksale, por nga ana tjetër shikon gjithashtu se nëse ata do arrin të lënë më njanë të themi ato super egon e secilit dhe anën e tyre emocionale, mund edhe të gjendet një zgjidhje. Po që nuk parashikohet të ndodhi. Unë nuk besoj në vështrimin modest nga Tirana që kjo mund të ndodhi. Zoti Janić, po nga Beogradi si duket? Yeah, you are completely right. It's not possible to find a solution for Kosovo-Serbian relations. Keni plotësisht të drejtë. Jo, nuk është e mundur të zgjidhet kështu. Problemi midis Kosovës dhe Serbisë nuk zgjidhet me Ballkanin e hapur. Ballkani i hapur i shërben kryeqyteteve si Tirana, Beogradi, madje edhe Prishtinës, nëse doni. Por nuk zgjidh statusin e Kosovës në kuadrin e dialogut të Brukselit. Problemi me Serbisë dhe Kosovës duhet të zgjidhet. Vitin tjetër, besoj, shpresoj, në mos Washingtoni duhet të gjejë një format tjetër. Të ndryshoj formatin që u vendos me bekimin e Trumpit, do të thotë. Anybody could not escape decision of the General Assembly of UN about the process of normalization between Brussels and Belgrade. Pristina also invited. Brussels is the main E para, në fakt, do doja thosha që askush nuk mund të devijojë të themi nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara, për sa i përket procesit të normalizimit. Pra, formati mbetet ai Bruksel-Beograd apo Bruksel-Beograd-Prishtinë, ku Brukseli është ai facilituesi apo ndërmjetësi, domethënë kryesor. Por ndodh që BE-ja tashmë është bërë pak si domethënë në vend që të lehtësoj, po i vështirëson gjërat. Unë mendoj se Brukseli mund edhe të arritë të pranoj ide të promovuara nga Biden kur ka qenë zëvendës president në vitet 2017-2018, që është për një simplifikim, është për një thjeshtim të këtij dialogu, të kësaj platforme që është pak a shumë e ngjashme me modelin e Oslos, nëse keni parasysh, midis Izraelit dhe Palestinës, që përfundoi me një marrëveshje shumë të mirë për paqe. Ajo që do të ndodhë mes Beogradit dhe Prishtinës tashmë, pra një mundësi, mund të ishte grupimi gjitha çështjeve të mbetura pezull në klastera, që quhen në anglisht, apo në grupime çështjesh, nga të cilat dy më kryesoret janë njohja e Kosovës dhe integriteti i saj territorial, por janë gjithsej 4 issue. Por niveli i parë duhet jetë ai dialogut politik, gjërat e tjera teknike pastaj mund të zgjidhen duke le të themi emëruar, po themi një grup përfaqësuesish apo këshilltarësh, le të quajmë si të duan, që është një tjetër grup njerëzish, dhe përveç kësaj, kur të arrihet kjo marrëveshje, BE-ja mund edhe dhe BE-ja nuk ka nevojë për vende si Rusia, Kina, domethënë BE-ja është ajo që do ta zgjidhë këtë gjë. BE-ja pastaj mund të caktoj, po themi, mund të lërë një takim ku të zgjedhë njerëz që do garantojnë zbatimin e çfarë do lloj marrëveshje që ata do arrinin. Le të flasim pak jo vetëm për ide dhe propozime, por edhe për njerëz. Ju keni thënë para pak kohësh se presidenti Vučić, Serbia, paguan Richard Grenell $100,000 në muaj si lobist, gjë që ai e përgjigjëstroi. Është e vërtet kjo? Vazhdon të paguhet zoti Grenell apo lobistë të tjerë nga Serbia? Okay, that's at the beginning was a mistake made by me and by journalists about the paying.
I'm not talking about the paying. That was, okay, some story was connected. But surely, Grenell is one important lobbyist of Serbia and the Serbian government in Washington. Në fakt, ka qenë gabim në fillim nga ana ime ajo deklarata për Grenellin i paguar si lobist. Ishte një keq informim, le të themi, dhe ndodhi në mes të një historie. E vërteta ama është që zoti Grenell është shumë i rëndësishëm, është një mbështetës shumë i rëndësishëm i çështjes serbe. Fakt është gjithashtu shembulli i fundit është që Grenell ka ndihmuar ambasadën serbe në Amerikë për të organizuar një takim me 4 ose 5, nuk jam i sigurt, republikan në Senat dhe në Kongres për të promovuar politikën e Vučić kundër Dodić në Bosnjë. Lobbyism, and consultancy. That's closely to my job. It's no problem. The problem was that during his official functions, Grenell was so close to, now I see not only Vučić, also some people in Tirana. And it is not... Unë nuk kam gjë kundër lobizmit apo konsulencës, janë punë edhe këto. Çështja është që ato nuk mund të bëhen ndërkohë që ti ke një pozicion zyrtar. Madje unë di tani që Grenell është afër edhe Tiranës, edhe disa politikanëve në Tiranë, jo vetëm Vučićit. Por unë nuk jam FBI-a, kështu që po e lëm me kaq këtë punë, se u gjenda padashje në mes të një lloj tragjikomedie, domethënë ndërkohë që bëj një sherf, po themi se në Shqip një debat në Kongresin Amerikan për këtë gjë pa e ditur unë. Doja të thosha gjithashtu që Grenell, vazhdoj të them që është i rëndësishëm, ai ka qenë koordinatori i shërbimeve sekrete në Amerikë. Madje ka qenë një ndër personat përgjegjës për të përgatitur edhe atë gjyqin për grushën e shtetit kundër Trumpit, sipas ligjit Marshall të Amerikës. Basically attack on Congress. And that's the context. Basically por le të vinte lobimi. Pra, lobimi ndodh në politikë, në fundit jesh lobist është një punë. Grenell është një njeri me influencë, a paguhet apo jo, nëse është lobist për sa kohë nuk ka një pozicion zyrtar, është normale. Çështja është që qeveritë duhet të bëjnë transparente të gjitha pagesat që bëjnë për qëllime lobizmi. Me cilin politikan është afër në Tiranë, zoti Grenell? You must know better than me. That's your job. Rudina, duhet ta dish më mirë se unë, kjo është puna jote. When I give that interview in Montenegro, he was in Tirana, for that he was so fastly informed, because Montenegro is closer than Washington, to Tirana, of course. Anyway, no, it's not up to me, because now is the normal that the politicians will use. And the cleverer politicians will also use Grenells with some, risk. Only what I could say that I am really glad that that politician is a close friend of mine. He's a cleverer guy, but his communication is after Washington agreements. Grenell është vërtet me influencë, është një ndër njerëzit kryesor të fraksionit të Trumpit, domethënë Partinë Republikane, dhe është më mirë ta kesh mik se sa armik Grenellin. Doja të theksoja gjithashtu që edhe një herë që ti je lobist është një punë, është normale dhe është e ligjshme. Grenell ka qenë ndoshta ndër të parët që e ka zbuluar le të themi këtë pjesë të Europës. Madje unë kam simpati për të, dhe kjo është kthyer jo thjesht në një spot, në një zonë domethënë aktiviteti, por është edhe në një fush interesi, le të themi. But I will underline again, he is really influential. He is one of the leading people in Trump's functions in Republican Party. It's really better to have him as the friend than as an enemy. Duke shkuar tek Open Balkan edhe njerë, ju besoj keni ndjekur opozitën shqiptare që ka protestuar kundër Open Balkan dhe ish kryeministrin Berisha, i cili është shprehur pikërisht që nga kjo marrëveshje përfiton Vučić dhe jo Rama, në kuptimin Serbia dhe jo Shqipëria. That is my perception of that gathering is quite emotional. Sali Berisha
pushed me in 1997. In 1997, I was in Tirana. Unfortunately, new hotels at that time that not exist. I was in Daiti hotel. Yeah. And in one moment, I heard some noises. And I come out, and I realized the Sali Berisha with people protesting against, of course, socialists, against everybody, including the really good friend of my guy for respect, Pascal Milo, and something against Serbia. I asked him, why you have, after that, what you have, Në fakt, perceptimi im është që është më shumë një protest emocionale, po themi. Në 97 unë kam qenë në Shqipëri, domethënë Sali Berisha më kishte ftuar në Shqipëri, isha në hotel Daiti, akoma nuk ishin bërë këto hotelet e reja në atë kohë, dhe mbaj mend një moment, një nga ato ditë që kam qenë këtu, dëgjoj zhurmë dhe dal, dhe shoh njerëz që protestonin kundër Serbisë. Ka qenë duhet një mik imi, një shumë i respektuar politikan shqiptar, Pascal Milo, më duket ka qenë dhe Haxhinas, unë nuk jam shumë i sigurt, dhe i pyes, po pse po protestoni kundër Serbisë? Dhe dish më thanë, më thanë, sa për mobilizim politik. Kështu që unë sot e shoh si pozitive, domethënë që faktin që ka opozit, që ka njerëz që vënë në pikpyetje, le të themi, politikën zyrtare apo formale. Nuk shoh asgjë të keqe në këtë. Tjetër gjë pastaj që kur mblidhen këto turmat, që është ajo përfshirja emocionale, mund të ndodhe edhe diskreditimi flamurit, që është edhe e pritshme, le të themi. Më vjen mirë që shikoj Sali Berishin, që është pak a shumë në moshën time dhe që është kaq energjik, i ri, kjo energji i duhet vendit. Ju mendoni që energjia e Sali Berishës i duhet Shqipërisë, apo i duhet Sali Berishës vetë? So you think Sali Berisha's energy is good for the country, right? Not only for him, for himself. Of course. Of course, that's politics. And I will really, to be clear with that, for me, the people who are caring, including me, to have the cooperation, to have the regional network like Open Balkan, we have to listen all criticism, all criticism. Of course, we could not expect that 100 prostitute people will support one idea, in this case, Open Balkan. Atëherë, po, energjia e Sali Berishës po, i vlen vendit, patjetër, por doja të sqaroja diçka në fakt. Për njerëz si puna ime, për shembull, që janë pro bashkëpunimit apo pro këtij rrjetit rajonal, ne nuk mund të presim që të gjithë qytetarët, nuk mund të presim që të kemi 100% mbështetje për ide të tilla si Ballkani i hapur. Por unë mendoj që motivi kryesor i Sali Berishës është motivi brendshëm, motiv që ka të bëjë me lëvizjen e tij politike kundër Bashës, i cili e ka mbështetur në fakt Ballkanin e hapur, ndoshta ajo 100% njësoj si Rama. Dhe unë mendoj që ky është është shfrytzuar, le të themi, kjo politikisht brenda për brenda për qëllimet të Berishës, i cili drejtohet në fakt Bashës, për ditën atij, shiko, unë jam këtu, unë jam kthyer, dhe për t'u drejtuar Ramës. Mendoj gjithashtu që mund të jetë edhe një lëvizje për të bërë për vete mbështetës të Kurtit në Tiranë, në Shqipëri. To correct some pro-Kurti people in Tirana to be with him. Për ta mbyllur, të njerëz të tjerë në Tiranë janë skeptik që Ballkani i hapur do t'i shërbej Tiranës, ata mendojnë që më shumë do t'i shërbej Beogradit. Well, just to close our interview, I would like to finally say that there are other people actually who are skeptical about this open Balkan. They think that it will serve Belgrade more than it will serve Tirana. There are a lot of arguments for skepticism. Some of them must be analyzed and resolved or overcome. Some of them will never stop. The first is the narrow group of people who initiated the whole story. Three leaders. Each of them have the good sides and bad sides of their policies. Në fakt po, ka shumë argumente në fakt për të qenë skeptik, por argumentet duhen marrë një për një, duhen analizuar dhe ose duhet dhënë një përgjigje ose duhet të kaluar.
E gjithë kjo histori nisi nga 3 liderë, të cilët janë të 3 shumë të ndryshëm dhe perceptojnë në mënyra krejt të ndryshme secili në vendin e vet. Vuçić për shembull, po të vish në Serbi, do shikosh edhe këtu ka shumë njerëz kundër që do thonë kujdes, çfarë po bën Vuçić, ose kanë frikën se diçka luhet pas kësaj marrëveshjeje. Pra, njerëzit e kanë humbur besimin, nuk u besojnë politikanëve sot. Por mua më pëlqen që takimi ishte shumë i mirë në Shqipëri për faktin se është nënshkruar marrëveshje për gjëra shumë praktike, shumë konkrete. Dhe në momentin që ato zgjidhje të parashikuara në marrëveshje do të vijnë në jetë, do të vijnë në praktik, njerëzit do t'i shohin përfitimet dhe do thonë po lëre me një Vuçić edhe Ramën, ne po përfitojmë. Pse për shembull? Po qoftë edhe për lëvizjen e lirë për të shkuar nga Beogradi në Tiranë apo e kundërta, qoftë edhe për kërkuar punë, për të ndryruar një çik ambient, si thon, apo për turizëm, njerëzit mund të lëvizin lirisht. Pra, unë e shoh gjithë këtë si mungesë besimi në përgjithësi tek liderët politikë. Marrëdhënia mes Vuçić dhe Ramës, ai ka bërë mirë atyre të dyve apo ka krijuar në fakt rezultat për marrëdhënien mes Shqipërisë dhe Serbisë në kuptimin ekonomik, në kuptimin e njohjes, në kuptimin e përfitimit nga njëri tjetri? Si mendoni ju? I am guilty. I have to say that I am guilty because 2014 Forum for Ethnic Relations for organizing the first public event with Rama in Belgrade. He came in Belgrade, of course. That was the part of the game. The main things was to bring together Rama and Vuçić. I must say for that period of time, that Rama was one really icebreaker. I don't know how he was good in basketball, maybe not so good, but he was so good in breaking ice in the relationship between the Albania and Serbia. And now just to see what the result is in the end. Në 2014 është zhvilluar forumi i parë publik në Beograd, që ishte pjesë, le të themi, e gjithë historisë, e gjithë lojës, po themi ardhja e Ramës në Beograd, ishte ajo që theu akullin dhe e ka bërë këtë punë shumë mirë. Unë nuk e di si ka qenë si sportist, si basketbollist, por këtë punë, këtë thyrjen e akullit e ka qarë si kemi në Shqip. Pra kjo është një ndër gjërat shumë të mira që ndodhi, pse? Edhe për perceptimin nga publiku në Serbi. Do me thënë, me ardhjen e Ramës dhe me performancën e tij në Beograd, edhe Shqipëria filloi të shihej ndryshe nga Serbia, duke përfshirë edhe nga nacionalistët. Vuçić është një i tillë, Vuçić është nacionalist. Kur një nacionalist pranon dikë tjetër, një vend tjetër, e pranojnë dhe nacionalistët e tjerë. Pra kjo ishte ana e mirë. Sigurisht që atëherë që nga 2014 ka ndodhur shumë takime, shumë gjëra, dhe nuk e di se sa gjëra të përbashkëta kanë gjetur, por mua prapë më duken dy personalitete shumë të ndryshme. Më duken të dy nga ata që duan të ulen tek rreshti i parë, që duan të jenë lider secili dhe duan të jenë fitimtar secili. Gjithsesi, siç thash, kanë bërë shumë gjëra të mira. Një nga gjërat ndaj cilave un jam kritik është qëndrimi i Ramës. Ai nuk ka dalë asnjëherë publikisht me argumentet e tij në lidhje me Thaçin, me qeverinë Thaçi, vendimet e tij sa i përket kufive dhe ndarjes etnike. Gjithsesi, unë do ta mbyllja duke thënë, nuk ka njeri perfekt. Vuçić as Rama nuk janë të tillë. Including Rama and Vuçić. Ndërsa ju vetë, zoti Janić, jeni një prej atyre njerëzve që edhe në mos qofshi perfekt, e keni bërë në mënyrë perfekte, krijimin e komunikimit të mirë Shqipëri, Tiranë, Prishtinë, Beograd. Unë ju falenderoj në emër të atyre që duan të dëgjojnë dhe kanë nevojë për komunikim. Thank you to you and see you in Tirana. Faleminderit Rudina, shihemi në Tiranë. Me shumë kënaqësi. Faleminderit zoti. With pleasure, yes. Welcome. Ishim në këtë transmetim në Shqip, folëm anglisht në fakt, por me që duket gjuha e komunikimit mes Shqipërisë, Beogradit, edhe Kosovës, madje edhe Ballkanit do t'jetë anglishtja, derisa ne mund të flasim, të kuptohemi lirisht. Le të kalojmë nëpërmjet kësaj ure, nëpërmjet anglishtes. Mirë të takofshim në një tjetër emision, jemi në fund të vitit dhe ne tani në fund të vitit do mundohemi nga pak të bëjmë llogarit çfarë bën mirë, çfarë bën keq, por të paktën ja dolëm për të përgati për një vit tjetër. Uroj më pak të vështirë edhe me më shumë surprizat. Uroj të bukura. Takojmë përsëri javës tjetër, ndërkohë që nesër në Shqip do të jeni me zotin Dritan Hila. Faleminderit.